Anila, çfarë këmbëndje ke për kafe? Ta bëjmë kafe? E kaluar, mban mend. Në qoftë se bëhet fjalë për anemikët, do ishte ndoshta duhet ta thoni më vonë, por në momentin që konsumohet, anemikët duhet jenë shumë të kujdesshëm në konsumimin e taninës dhe kafeinës. Një nga këshilla. Ndaj çaji jeshil, çaji i zi, kafeja, duhet të konsumohen 2 deri në 3 orë pas ushqimit ose përpara ushqimit. Asnjëherë në momentin e ushqimit për të marrë përfitimin e duhur të. Anila Kalleshi në studion ton. Anil, mirëmëngjes. Faleminderit se nuk rria të filloj pyetjet në një herë, i pa haruar. Po çfarë të bëjmë me kafen? Ta bëj kafen unë një herë. Ta bëj një kafe. Për mua? Jo. Ta thatë premten e kaluar që nuk konsumon kafe, thash pse do të bësh debate kot. Fiona, e pi kafen, ti bëj një kafe Fiona se kam. E kemi qef, do të bësh kafe. Nuk do të bëj kafe në rregull. Rri duro, mund ta bësh pak më vonë. Okej. Atëherë, Anila, ne sot përzgjohëm së bashku për të folur për anemin. Jo për të folur për anemin si sëmundje, se çfarë është, se jap pak detaje do jap. Shumë pak detaje, por fund e fund nuk do ja hym mjekësisë. Por pak të japim këshilla dhe si njerëzit të dinë të menaxhojnë apo të kurojnë nëse kurohet, nuk e di. Atëherë, çfarë është një anemik, pak të përmbledhur? Në fakt, kemi një nga të rres në fakt në terma, shumë shpesh dëgjoj që janë numri eritrociteve të ulur, në fakt është sasia e hemoglobinës e ulur në gjak. Hemoglobina është një proteinë që ndodhet në ruazet e kuqit të gjakut, e cila ndihmon në transportimin e oksigjenit nëpër qeliza. Por në momente që ne kemi një nivel të ullët të kësaj hemoglobine, kemi natyrisht edhe probleme me ruazet e kuqit të gjakut, gjë që ato nuk oksigjenohen mirë qelizat, dhe ky është problemi që shumë shpesh ndeshet në gjithë botën, do thoja rreth 1.62 bilion njerëz në botë janë të prekur nga anemia, përbën rreth 24% të popullsisë botërore. Duket se shifër shumë e lartë. Është një numër vërtet shumë i madh, por unë sot do i referohesha kryesisht anemisë që vjen nga mungesa e hekurit, ajo që është më e zakonshme dhe më e përditshme, pasi ka forma të ndryshme të anemisë, qoftë ato talasemikët, qoftë personat që kanë hemoglobinën në formën e një drapri, nuk janë të mbushura, pra ka forma pafund. Por do të ja për këtë më masive, në këtë më të zakonshme, këtë që e ndeshim shumë shpesh në jetën tonë të përditshme. E para, quhet sëmundje kjo lloj anemie që do flasim sot? Do thoya që anemia në fakt nuk është sëmundje, është një simptom, siç është temperatura apo shoqëruese e disa sëmundjeve të tjera. Do thoya që ka probleme në sistemin e tretjes, kryesisht tek zorët, reumatizma mund të shkaktojë një anemi, por janë edhe sëmundje të tjera të cilat janë të lidhura në fakt me anemin, për shembull alopecia, rënja e flokëve apo thyerja e thonjve janë shkaktarë të një anemie që mund të jetë në organizëm. Gjithashtu personat që kanë anemi, që vuajnë nga anemia, kanë kapsluk, kanë dridhje, kanë këputje, lodhje, një lëkurë të verdhë, pa ngjyrë, pa jetë, domethënë. Të paktën një nga detajet kryesore që ne arrim ta kuptojmë një person që është anemik është paktën ngjyra e si popull, flasim. Po. Është pikërisht ngjyra e lëkurës. Në fakt pikërisht, lodhje, këputje, nuk ka fuqi të përballojë. Ato i ndjen vetë ai fakiri që është anemik, po them ne të tjerë. Por që ngjyra e verdhë e lëkurës tregon që ky person mund të ketë mungesë të hekurit, por ajo që është më e rëndësishme është të merret ndoshta një analizë e thjeshtë e gjakut, e cila do na përcaktonte saktësisht nëse jemi anemik apo jo. Pra, duke marrë parasysh që e konstatojmë nëpërmjet një analize të gjakut, është një sëmundje e gjakut? Nuk është sëmundje e gjakut, është një simptom ndoshta e disa sëmundjeve të tjera, por është diçka që lidhet me gjakun, kuptohet, pasi hemoglobina është pjesë përbërëse e gjakut të njeriut. Mirë, atëherë tani kjo konstatohet shumë kollaj. Në momentin që ke një 2-3 herë këputje, sidomos nëse bën një kontroll, një check-up zakonshëm, arrin ta shohësh si apo si. Tani, pyetja është, kjo anemia kurohet me ilaçe apo kurohet me ushqim? Anemia janë forma të ndryshme të shfaqjes së anemisë. Anemia kryesisht, kjo që ne po diskutojmë, anemia më e zakonshme, ajo e mungesës së hekurit, do ishte mjaft e mirë të zbuteshin simptomat e saj dhe të kuroheshin, pse jo me anë të ushqimit. Në fakt është bërë një studim në Londër, i cili mori rreth 3200 pacientë, të cilët vuanin nga një anemi e zakonshme, anemia e mungesës së hekurit, dhe gjysma pacientëve u kuruan për 2 muaj me ilaçe dhe gjysma u kuruan me ushqime që përmbanin hekur, acidin folik dhe vitaminën B12.
Dhe në sajt të kësaj pas 2 muajsh u vë re që persona që kishin konsumuar ushqim të pasur plot me hekur me acid folik dhe me vitaminën B12 kishin rezultate të njëjta me ata që kishin marrë medikamente. Por këta që kishin marrë medikamente kishin efekte në kundër indikacione që japin zakonisht ilaçet dhe medikamentet. Pra anemia është e kurueshme, do themi, është e kurueshme dhe mund të kurohet totalisht. Në fakt duhet jemi shumë të kujdesshëm tek fëmijët që janë në rritje dhe në zhvillim, pasi vetë fëmijët janë pak vicioz, do thoja, dhe i nështrohen ndoshta ushqimeve dhe dietave të cilat nuk përmbajnë kryesisht hekurin, vitaminën B12 apo acidin folik. Po kështu dhe gratë në periudhën e shtatzanisë kanë një problem me acidin folik. Kjo është dhe arsyeja pse i këshillohet të konsumojnë sa më shumë acid folik dhe hekur. Gjatë periudhës së shtatzanisë, pasi pjesa më e madhe e hekurit dhe e acidit folik përthithet nga vetë embrioni i fëmijës. Po ku gjendet acidi folik dhe hekurit në Nga goja më morë me qëtësor dhe kërrat. Në vitin 1890, në fakt, një studiues amerikan ishte ai që mori në studim gjethen e spinaqit dhe për një asistentja e tij në fakt, në vend që të thoshte 3 mg në 100 gram spinaq, ta 30 dhe spinaqi për sa kohë u bë shumë i famshëm ndoshta për sasinë e hekurit që përmban, por do thoya që janë mjaft Shëdim se e kanë dhënë bujkët kësaj që e ka bërë këtë gabim. E kanë pa bujkë, kanë thënë 30 se s'gjën gjë. Ngeli shumë kohë në mendjen e njerëzve në fakt, spinaqi, megjithatë spinaqi ka veti të shkëlqyera si ushqim, ka acidi folik. Do doja të thoja ushqimet që përmbajnë në fakt hekurin janë ushqimet kryesisht dhe vitaminën B12 janë kryesisht ushqime që përmbajnë me origjinë shtazore, bëhet fjalë për mishrat e kuq kryesisht, tek mishi i viçit, tek të brendshmet e kafshëve dhe tek mishi i kalit që Po, se unë e pyeta pak më parë për mishin e kalit dhe më tha është ndaluar ta therim këtu, po e therim poshtë në fshatra. Madje mishi i kalit vërtet është i mrekullueshëm pasi përmban shumë muskuj, më tepër se sa yndyrë. Përmban shumë proteinë. Pra mishi që ka më tepër muskuj ka më shumë. Ka më pak yndyrë dhe është më i mirë dhe është më i asimilueshëm. Po është mishi kuq, është flasim gjithmonë për mishi kuq. Në fakt për të ka zëvendësues me që tashmë në këtë kohë mishi kuq proklamohet shumë si një mish i cili mund të shkaktojë dhe kancere të ndryshme, qoftë të stomakut apo të zorëve. Duhet jemi të kujdesshëm në konsumimin e mishrave në fakt, të konsumohen ndoshta 1 deri në 2 herë në javë. Dhe jo më tepër, por ka zëvendësues pafund, janë peshku, është veza, janë produktet e qumshtit, të cilat qumshti, djathi, kosi, janë shumë të mirë për të konsumuar, për të marrë sasinë e duhur të hekurit dhe të vitaminës B12. Më pas perimet janë të mrekullueshme, pra janë një pjesë do thoya. Perimet gjithmonë në të gjitha afritet perimet shumë të mira. Perimet duhet hashur. Ne te mishi jemi. Pikërisht, do vi koha shumë shpejt që gjithë njerëzit do përjashtojnë në mënyrë kategorike ndoshta mishrat, ndoshta për mënyrën se si ato përpunohen dhe rriten. Kjo është dhe ideja. Ushqehen me ushqime jo organike, pra ushqehen nëpër stalla, lopët apo viçat nuk kanë mundësinë që të kullosin të lirë dhe të ushqehen me ushqime organike, por ushqehen me koncentrate dhe mënyra të tjera, gjithashtu hormonet e rritjes që injektohen këtyre kafshëve janë shumë të dëmshme për organizmin. Kjo është dhe arsyeja pse shumë shpesh tani mishi po cilësohet si një produkt ushqimor shumë i dëmshëm për organizmin, gjë që sjell kancere të ndryshme. Kjo është dhe arsyeja pse edhe na duhet këtej nga krau tjetër për anemin. Po kur merr çika aroma i mishit që vjen era për shembull që vjen pak i djegur ashtu sa i mirë që është, nuk e di si do na heqin nga mendja, po problem dhe kemi. Shumë të drejtë, po si vështirë sot në kohët e e vlesja goja lëng më shoj tani duke ndier çika aroma i djegur pas jam. Të vun kecin se e di sa i vën kecin, i flet një kec qetësor. Mendo se pa kecin lutem. Sa i vën kecin qetësor. Se jemi duke rritur vetë, është kec manar, jemi duke rritur vetë, na vim nga mbas, do ta therim, do qam gjithë kur ta therim. Anita, por duhet mbash, nëse janë amik, duhet jetë detyruar të mbash ndonjë dietë apo thjesht duhet të shtosh dozën e disa lloj ushqimeve që janë më të dobishme dhe të eliminosh disa të tjera të cilat janë më të padobishme, po e quaj. Në përgjithësi, në fakt, vajzat e vogla, ndoshta adoleshente, ndoshta në momentet kur fillojnë një dietë drastike, mund të shoqërohen me një anemin të theksuar, ndoshta nga mungesa e hekurit të acidit folik dhe të vitaminës B12. Do thoya që një dietë ushqimore e bazuar në këta produkte do ishte shumë e mirë. Po vazhdoj edhe që pari, ndahen 2 kategori ushqimore, ato ku ne marrim hekurin
në mënyrë të drejtë për drejtë dhe ushqime tjera të cilat na ndihmojnë në përthithjen e hekurit. Janë ushqime që përmbajnë vitaminën C në fakt, ushqimet në ngjyrë të verdhë dhe jeshile janë të mrekullueshme pasi përmbajnë vitaminën C në sasi të konsiderueshme. Dhe shumë shpesh ndodh që nuk është e thonë që ne duhet të marrim vetëm hekur. Mjafton të marrim vitaminën C që është e mrekullueshme për na bërë përthithjen mjaft të mirë të këtij hekuri që ne se vitamina C ndihmon në përthithjen e hekurit. Po. Dhe është e këshillueshme ndoshta çdo mëngjes një 150 ml lëng karote do ishte i mrekullueshëm për të konsumuar. Lëngu i portokallit, qitrës dhe limonit po kështu do ishte i mrekullueshëm për të konsumuar. Gjithashtu dhe lëngu i panxharit të kuq për personat anemik është vërtet i mrekullueshëm për të konsumuar. Tash është kategoria e mishrave të vezëve dhe të bulmetit, në të cilën ne përthithim hekurin në mënyrë të drejtë për drejtë. Gjithashtu janë perimet jeshile që janë të mrekullueshme, duke filluar me radhiqe që bëjnë pastimin e gjakut, rukola, spinaqi, sallata jeshile, brokoli, lule lagra. Jeshilliqet në pak fjalë gjitha. Të gjitha këto ushqime janë të mrekullueshme. Gjithashtu, kivi, lule shtrydhet janë shumë të mira, lule shtrydhet madje për të kuruar anemin janë të këshillueshme që të konsumohen edhe gjetja dhe kërcedhi i lule shtrydhes të pihen në formë çaji janë të mrekullueshme për shmangjen e anemisë. Që ti qetëso kur vjen me kaush lule shtrydhes, kështu që vjen se vjen qetësori ndonjëherë këtu. I heq ato jeshile. Mund t'i ha me gjithë rrënjë. Jo, ai ha vetëm jeshilet. Mund t'i ha me gjithë rrënjë, po, se nuk e di që ato haheshin. Nuk e di që ku normalisht tani po i them që mund ta hash edhe lule shtrydhen me gjithë jeshilet. Prandaj ai ka shpëtuar nga anemia me sa duket, është në rregull. Do të thënë lënë dhe një simptom të thonjtë, thamë, që është e kuptueshme që ka anemi brenda. Në fakt, ajo shenja e bardhë e thonjve ishte mungesa e zinkut. Jo, shenjtë të thonjtë palë... Këputën janë të thyeshëm. Flokët, rënje flokësh, shoqërohet me alopeci dhe me këputën e thonjve që mund të ketë dhe çaret e buzëve, ndoshta një Manila, ndikon që anemiat e pesha apo mbi pesha tek individët apo tek njerëzit? Nuk do thoja në këtë gjë, domethënë ka persona, nuk është shumë kohë përpara, ndoshta në kohën e Odises është cituar që njeriu duhet të ushqehet mirë që t'i bëhet gjak dhe dhjam. Në fakt nuk është kjo. Dhjami duaj atëherë s'kishin për t'u vesh, s'kishin ngrohtë, s'kishin probleme tjera me dhjamin. Në fakt nuk është kjo. Një person mund të jetë anemik qoftë nëse është kuptohet, nën pesha është e sigurt që është anemik. Tek mbi pesha mund të kemi këtë sigurinë që personi ndoshta konsumon produkte pafund, fruta, perime, por ka dhe persona që janë mbi peshë, të cilët ushqehen në mënyrën më skandaloze të mundshëm, duke marrë shumë yndyrna të tepërta, karbohidrate të tepërta dhe duke shmangur ndoshta fruta dhe perimet, të cilat janë burimi shkëlqyer i hekurit dhe acidit folik dhe vitaminës B12. Në mënyrë skandaloze ushqimit e mbi peshë, unë kam mbi peshë. Bëj gjas me kujdesun me ushqimin, po. Nuk kem mbi peshë. Jo, bëhet fjalë për persona, mendoj që bëhet fjalë kur flasim për mbi peshë, për obez dhe për një mbi peshë që është shkaktare ndoshta, është ushqimi, konsumimi pafund. Pikërisht, konsumimi pafund ndoshta i brumrave, është edhe diçka tjetër. Tek drithrat integral, në fakt kemi një sasi mjaft të mirë të vitaminës B12 dhe këshillohet që të konsumohen dhe drithrat gjatë momentit që kërkojmë. Po mirë, atëherë për të ruajtur nga anemi, e zëm se nuk kemi, por për të ruajtur, ndërkohë duhet mbajmë dhe trupin në formë, ndërkohë duhet ushqehemi dhe shëndetshëm. Ose mbaroj me ushqehemi shëndetshëm i kryejmë gjitha me këto. Ka persona që janë alergjik ndaj glutenit. E çfarë është gluteni? Gluteni është pjesë përbërëse e drithrave kryesisht dhe duhet jenë të kujdesshëm këta persona që janë alergjik ndaj glutenit, që të konsumojnë ndoshta drithrat e procesuar ndoshta. Por tek drithrat e procesuar do kemi përsëri problemin e mungesës së vitaminave, pasi drithrat e procesuar kanë zhveshjen e embrionit dhe të farës dhe është komplet diçka e përpunuar komplet, gjë që nuk është shumë e mirë do thoja. Shumë kujdes duhet kenë edhe tek persona që janë alergjik ndaj laktozës së qumshtit. Edhe ato nuk arrin ndoshta ta përftojnë nga produktet e bulmetit vitaminën B12, acidin folik dhe hekurin. Dhe duhet marrë nga ndonjë formë tjetër, i bie tamam nga jeshilliqet. Nga jeshilliqet, nga. Se kështu po i them në gjuhën popullore jeshilliqe. Ndihmon anemia në një sëmundje duke përkeqësuar gjendjen fizike trupore? Tham që është një simptom e cila shoqëron sëmundje të tjera, por në fakt është e kurueshme, është krejtësisht e kurueshme kur bëhet fjalë për një anemi që është e lidhur kryesisht me mungesën e hekurit, nuk kemi probleme. Nëse lidhet me probleme të tjera, qoftë me reumatizmin, me sëmundje kronike të zorrës, inflamacione të ndryshme, duhet jemi të kujdesshëm në fillim të përmirësojmë gjendjen e sëmundjes
që ka shkaktuar këtë anemin. Dhe kështu mund ta kurojmë anemin. Është një Dhe sëmundje që talasemia ka të bëjë me anemin. tani talasemia ka të bëjë me anemin, në fakt, është ndoshta një mungesë shumë e theksuar e ruazave të kuqe dhe Përkeqësimi i anemisë i normale. tmerrshëm e ruazave të kuqe dhe një sasi më e lartë e ruazave të bardha. Këtu kemi të bëjmë, natyrisht janë medikamentet, janë transfuzionet e ndryshme që bëhen, kështu që Me të yshtura, me kështu, nuk ka shanse. Ushqimet, okej, me të yshtura Artion, sa më shumë të japim, sa më shumë të bëjmë një përzgjedhje ushqimore, aq më mirë, aq më shumë e përmirësojmë gjendjen tonë. Për çfarë do sëmundje që ne mund të kemi. Nëse ne do arrijmë të përzgjedhim ushqime të shëndetshme, ushqime të cilat përmbajnë kryesisht vitaminat dhe mineralet, ne do arrijmë ta përmirësojmë mjaft gjendjen e kësaj sëmundje që na karakterizon, por që tek talasemia kuptoj që janë medikamente të ndryshme, duhet i futet një kure të veçantë. Ne po flasim gjithmonë për ushqimet të shëndetshme apo të ushqyerit shëndetshëm. Ka mundësi ndonjë ditë në takimet e tjera që kemi ne bashkë të bëjmë një listë të produkteve që janë të shëndetshme. Pra, s'po them 1000 produkte, po të paktën produkteve kryesore të cilat ti këshilloj njerëzve kanë mundësi që këto produkte mundësisht gjatë ditëve ti konsumojnë. Patjetër. Dhe çfarë nuk duhet të konsumojnë ose konsumojnë më rrallë. Okej, ju premtoj që radhën tjetër do vi me piramidën ushqimore, do ju asil këtu. Ja, urdhro me piramidën, sepse në këtë mënyrë unë po i dëgjoj, unë jam vetë interesuar shumë. Mundohem me aq sa dëgjoj, dhe fatmirësisht edhe fal teje ne kemi arritur të marrim një informacion goxha të rëndësishëm për sa i përket mënyrës së të ushqyerit. Vjen një moment kur dal para atij mishi që thotë qesorit tjekur ose para një momenti e harroj fare çfarë duhet dhe nuk duhet konsumoj. Ta kemi me vetet pak. Fillon stomaku merr komandën edhe ti ju orientohesh aty. Ndërsa në këtë mënyrë, faktën edhe duke i thënë dhe duke i përsëritur, ndoshta fillon na bëhet se duhet bëhet pjesë e kulturës, edhe mënyra e të ushqyerit. Dhe prandaj mendoj që duhet të jetë me interes edhe për shikuesit. Patjetër. Dhe le që kam në nusën shtëpi që thotë, "Ha, sa thek të hëngër." Po me moragjina ka lidhje. Më kriu ky, më fal një sekond, më falem. Vini po deshe, mos më nxirr mua më në plan se i kam marrë qetësori pyetjet që ja solli Anila, sa për informacion se mos na dali shumë i zgjuar ky sot me pyetje. Ka gjithë pyetjet përpara, ja solli Anila dhe pikërisht ato pyetje po bën. Kështu që vëri të dytë, Anila me qetësori ta bëj qetësori intervistë. Mbaroj në rregull. Prje këtë pjesë kur të ritransmetohet të shtunën edhe në orën 10. Me hemorragjina ka lidhje, sepse unë kam pas disa raste hemorragjie, për shembull nga gjak na unë dhe unë kam dëgjuar që duhet ta lësh të rrjedh pasi të kthjellon e kështu kam dëgjuar. Ka lidhje me hemorragjin dhe ndoshta përkeqësohet gjendja e anemisë në momentin kur kemi hemorragji të plotë, bëhet fjalë për Meri, nuk i dua, s'kam nevojën. Nuk i dua, Meri. Në rregull e lam. Nuk kam nevojën. Bëhet fjalë për gratë kryesisht në periudhën e menstruacioneve apo në periudha të ndryshme të jetës, qoftë kur ka ndonjë person që ka kancer të zorës së trash, gjakderdhjet e ndryshme shkaktojnë e theksojnë më tepër anemin. Por do thosha që anemia në fakt lidhet, kurimi i saj lidhet edhe me mënyrën se si gatuhen ushqimet. Është shumë e rëndësishme, shumë shpesh kemi dëgjuar që mëlçit apo të brendshmet e kafshëve duhet jenë të gati të gjalla, në momentin që ne shikojmë atë gjakun ndoshta që do të thoja që është e gabuar, pasi duhet jemi të kujdesshëm, në fakt mishrat dhe në produktet e saj duhet jemi shumë të kujdesshëm që të konsumojmë të gatuara mirë, pasi mund të kenë probleme infeksionesh të ndryshme, të marra të gjalla, krudo pra janë, po. Dhe aq më tepër të brendshmet e kafshëve është shumë e mirë që të gatuhen mirë. Bëhet fjalë që mënyra më e mirë e gatimit është zgjerrja ose gatimet në avull për frutat dhe për perimet që janë të shkëlqyera. Skuqja nuk këshillohet, nuk është e bërmir në këtë rast. Skuqja në fakt nuk këshillohet fare. Pse ne duam kaq shumë gjëra të skuqura? Sepse ka qenë një traditë e vjetër ndoshta nga mungesa ndoshta e ushqimit, mungesa e ushqimeve ndoshta, mungesa e gamës ushqimeve dhe një ushqim duhet të servirë ndoshta i zier, i skuqur, në disa forma. Në disa forma dhe i skuqur bën që ai gjys buketi vetëm duke e ngjyrë dhe pastaj ja alla po të kapjen në zokë. Më ke kujtuar vajin e specave. Ja, urdhro. Imagjino të që çfarë ne flasim për ushqimet të shëndetshme. Në fakt vaji i skuqur janë shumë të mëdha në organizëm, pasi në momente që vaji kalon në temperaturat e larta, çlirohen substanca kancerogjene, të cilat janë shumë të dëmshme për organizmin. Dhe vaji i ullirit madje që ka temperaturën më të ulët, shumë të ulët dhe shumë herë më i dëmshëm. Vaji i ullirit madje absolutisht për skuqje nuk ose më një herë një faqe mund të përdoret, por të paktën siç na ka thënë edhe një mjeke, është që thoshte vajin e ullirit po jo. Jam i pavëmendshëm unë. Si je pavëmendshëm? Ti je mendja vet, që na rri pavëmendshëm. Anila, edhe një këshill të fundit për të gjithë personat që e ndjejnë
që mund të kenë anemi, pra që kanë këto lloj kputjet, shkojnë të kontrollohen njërë, apo t'ja fillojnë direkte rregullimit ushqimit vetë? Kemi vënë re ndoshta edhe fëmijë të vegjël që kanë tendencë për të kafshuar ndoshta ose edhe njerëz të mëdhenj për të kafshuar dhe ngrënë gjëra që nuk janë organike, bëhet fjalë për dru, unë kam parë personalisht fëmijë që konsumonin, që hanin ose cepat e mureve. A këto të gëlqereve. Ose organizmi që thret për ndim. Ose gotet e ujit, i kafshojnë dhe fillojnë t'i thyen dhe t'i kafshojnë me dhamë. Duhet jemi të kujdesshëm në këtë raste, pasi kemi një rast anemie. Gjithashtu, persona që kanë vështirësi në frymarrje, dispni, duhet jenë përsëri të kujdesshëm, pasi mund të jetë një shkaktar dhe anemia që mund të jetë në organizëm. E rëndësishme është që një analizë gjaku për secilin nga ne duhet bërë çdo 6 muaj. Nena ka bërë përshtypje në familje, çupa ime i vogël hante dhe për këtë motive çuam bëm analizat dhe na doli anemike. Preferonte shumë të hante dhe balfa. Kjo quhet në fakt pika, është si simptom ndoshta dhe është pikërisht shoqërohet me persona që kafshojnë apo ushqehen me gjëra jo organike. Marrin për momentin dhe kafshojnë gjëra të tilla. Sepse ka nevojë organizmi. Por është instiktive. Ndoshta është një shenjë paralajmëruese për këtë sëmundje. Nuk e di, ka shumë fëmijë që marrin edhe gëlqeren, fillojnë ta kafshojnë në anë të mureve. Po, kjo është e vërtet. Në patentat tona në fakt është gjithmonë i shoqëruar grupe i gjakut, por do të thoya që diçka si e panevojshme në fakt. Është shumë e mirë që çdo kush ta di grupin e gjakut, por në momentet kur shfaqet përpara një aksidenti apo diçkaje, kuptoj që në moment analiza e gjakut për të qenë i sigurt ndoshta për grupin e gjakut është shumë e rëndësishme. Por grupet e gjakut nuk është se janë pjesë përbërëse e anemisë. Pra nuk është e thënë që ti duhet të përkasësh. Nëse unë marr gjak nga një anemik nuk ka asnjë problemi, le të themi. Jo. Ti nuk mund të marrësh gjak nga një anemik. Personi që dhuron gjak duhet të jetë një person i shëndetshëm me gjithë parametrat normal të ruazave të bardhë, ruazave të kuqe të gjakut dhe të parametrave të tjerë. Ka si t'japi gjaka i anemik, zotëri. Para se të dhurosh gjak, bëhet analiza e gjakut ta dish çu për një jetë. Është emergjente po flasim, s'ka çfarë. Jo, nuk. Ç'kush është emergjente më? Po ti mund të jetë infeksione të tjera, ai se ta sqarojmë më vonë. Anita, faleminderit shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Shumë faleminderit. Dhe do takohemi sërish. Ishim me Anita Kalleshi.